Βαζόμαστε και ένα από του νερού εθελιστικού, τη οποία αυτοαρτητή, με αποστολή με δύο κρυωτάρια πατήρια, με ζωτήρα τρίτη καλυμμάδα κρυωτάρια πατή λεγαλιτέ, πατή βάλει τον τάρ, με ζωτήρα σούπερ μπάνα, κρυωτάρια πατή λεγαλιτέ. Μόνο τι έτσι ήταν προζέμα, με δύο πατήρια. Με δύο σίγουρα δεν έμεσα η ρίξα. Μου φάνηκε μπέντε ο ξύλο δίθμο με ιού σάχε και να μένει η εντερβίστα, εγώ κάνω προζέμα. Πρέπει να δω κοντριμπούτε να είναι πνιδικού. Τι είναι σουμπιεκτήδες, σε μαρβέστε. Αν είναι οδοί είναι ρεαλίς δε λιούες και τα περτσούν. Κοντε μούτε ρε άπτε και τα βολίνα, δε εάν καζέμαν προ λιούες, εάν δεν πηγουτιέται και τσάτα είναι στούτε και στούτε. Τανί με. Δε και μου στήλε εγώ. Τανί, δούτα μπέμ με δε ίντερβίστην ρεάλε, δούτα μπέμ το δρέιτ. Θα συγχωρήσω τι είμαι ζέμα, σίγουρα δεν εσβοτούσε η όνο, όσο η λεγαλιτέ την εκδράσω, όσο η μπάμα. Γενικά, ούν γενένει πες μοτανσκή, γενικά, ένα πολύ βελτινιά. Γιώ, για, ποιος γέμε με κέτσι, πρά. Νουκ δω τα ντάς βόκαν, γιώ, νουκ δω τα ντάς βόκαν. Άρα και στην ακούξη με λεγαλιτέ την, διάλυσε στην απομέτη με μπάμα. Nuk do të ndash votën. Votën ti do të me ndërgjegjën tënde, do të hedhësh aty ku ajo je prëndin, me ndërgjegjë. Dakor, atë çfarë ke bërë më parë, çfarë ke bërë, ku ke votuar, largoj ato dhe tani në të ardhmen besoj që do të gjesh. Unë më vjen keq që jam votuar një dyra të familjes së diun, po pozitiva si vjekis. Ashtu? Atëre, në të ardhmen mos u bëni prishmend që se do votoni aty ku duhet. Me një atë për të mos ta... Për të votur të aktualizit, cila është kriza e anës? Shio, kriza politike ka ardhur për shkak të mos orientimit të politikave të kësaj qeverisje në fakt. Në qoftë se do të marim raport të midis qeveris dhe komunitetit dhe shoqërisë apo dhe shqiptarve në këtë rast, unë gjithmonë kam thënë që kryeministri, qeveria do të jetë shërbëtore ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Këtë aspekt ne nuk e kemi, nuk e kemi. Por ai se ka funksionuar gjithë për mbledhje kandidatësh. Mirë, po i ka nëse ju e quani kështu atëre s'kemi të bëjmë. Ai se ti mendon se ka gënjur, ndonëse ka. Jo, kemi diçka më të rëndësishme. Kjo shoqëri shqiptare duhet të orientohet qartësisht. Duhet të orientohet me një kulturë tjetër, jo me këtë mundësi të ngritur, të bërtiturit, të sharit të shqiptarëve. Keni parë ju, sot nga kryeministri aktual janë larguar të gjitha drejtuesit që drejtojnë institucione shumë të rëndësishme, media apo gazetar, mjek, prokuror, gjyqtar, në cilin ky ka filluar të bën presion gjithë. Nuk mundet që një prokuror të punoj mirë kur ka një kërcitje dhëmbësh nga kryeministri i Shqipërisë, një gjykatës gjithashtu, një mjek gjithashtu, një avokat, një noter, një shërbim tjetër publik. Pra po ta shikoni pra sjellja në raport e orientimit të kryeministrit dhe të kësaj qeverie e cila ka dështuar në politikat e saj, sigurisht ka sjell një situatë jo të mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Pra, du të kuptojmë një gjë që përderisa kjo qeverisje, kjo kryeministër, prish, ju e keni parë që prish, shkatron, kur ju më përtet. Ja mori parat e fundit që kishin shqiptar. E pi që mi lek dhurat një prezidentës. Dhe thua e shkopi ka fez, së zde. Kini parë... Kini parë që dorëzot kjo parë la presion dhe të vlorës, po pra, kini parë së kjush një gjë. Që në që se është ndërtuar një palat, një objekt, palej. Në Shqipëri janë ndërtuar shumë. Por e kjo kryeministë, si ka... Në New York, u bëmë e lejë, u bëmë amnistimë. Jo, ma leta më rrë pak i denë, pra. Në qofë se kjo është ndërtuar palej, sigurisht që kemi shumë tjera palej, kemi shumë të tjera në Shqipëri, e me ligje, pa ligje, kemi shumë të tjera, mua më duhet mëndësia e kujtë, e këti kryeministri. Por e zotëri, mirë që është palej, vërse ku esë si që vë përgoria e shtetit, ose me vendim gjukare, se ku estron, ose blokon palate, apartamente, etje, por ama të shfar ka këtë apartament, këtë objekt, këtë palat, ta marri ta vërë në dispozicion të interesat, të politikave më me interes, ti ke sot të pastre, për shumë në vlorë, mere këtë objekt, vërë sekuestrë, bëj politika sociale,
pse duhet ta flakësh? Pra, kimpi një e ju që punoj me kopçin për të se kishin mos. Prandaj mendoj unë që shqiptarët duhet të largohen përfundimisht nga këto mendësi, nga këto veprime, nga këto orientime dhe shqiptarët duhet të dinë dhe të zgjedhin. Në protest duhet punuar, duhet bashkunuar derisa ta largojmë një herë mirë. Zoti i gjallë, kriza është në finalet saj apo kriza ka ende për të majisur? Unë gjykoj se jemi në krizë që kur more pushtetin Edi Rama. Vendi jonë është absolutisht në krizë dhe gjykoj se kauza e opozitës është shumë e drejtë dhe arsyen për cilën kjo kauzë është shumë e drejtë nxjerr nga një konkluzion që lidhet me realitetin tonë dhe diferencën e këtij realiteti me vendet e tjera të Evropës. Në rast se fenomenet që kanë ndodhur në vendin tonë do të kishin ndodhur në Francë, në Spanjë, në Itali, në Belgjikë, në Holandë, në Gjermani. Por mund të imagjinojmë që në Francë 15 herë kishte rënë qeveria dhe franceze, ose e kishin varë. Unë po ju tamë, unë jam rritë, kam një në gjithë. Po i marë një gerinë, parë më dhe gjithë një gerinë, kanabës e varë. Se mund në bjëllë që i shtetë evropianë? Unë po ju tamë, unë jam rritë, si që dini, kam lindë, jam rritë në Belgjikë. Po të ndofë, një fenomen si ky, i kanabizimit të vendit tonë, me lidhje mafioze, ajo e kishim të rejtë zvarë atë ministrin, ose kryeministrin e vendit, ose pajse banë vetën, sa të janë njësë. Janë njështë të qytetruar, janë njështë të qytetruar dhe të edukuar, ishin largu vetë. Pra, në kam lexuar një lajm të mesme, nga jam erë deri tani, në Shqipëri kanë arritur të kalojnë detin 1000 tonë hashash. Imagjinoni çfarë do të thotë 1000 tonë hashash të kalojnë detin nga Shqipëria. Imagjinoni sa mira tonë hashash janë akoma në magazina, në depot, në Shqipëri. Çfarë përfaqësohet? Logjike, kandidata për presidente, po t'ja honorosh edhe tunelet e gjata, se ku duhesh ti ka plotë me... Po, do thotë... Se ka dhëmë gjasë në me qira. Absolutisht, pra, janë, është kanabizim. Që është një fenomen, do thotë, jashtë zakonisht i të mërshëm, i cili do të kishte shkaktu 15 herë animit qeverisë. Po të ishim në kushtet normale, mos kishim një skizofren në kryet shtetit, një psikopat. Pra, ose të ishim një vendi qytetruar, do thotë, do të kishte ndodhur kjo. Por këto e lanë mrapa gjithë shoqërinë dhe vendin tonë, e lanë mrapa në mbrapametje në dërthojza, pse? Nga që janë vetë mbrapametur. Dhe përdorin metoda dhe mjete të mbrapametura për të mbajtë pushtetin në dhunë. Kjo është e para, kjo çështja e kanabizimit. Kemi fenomene sa të dush, krimi, marim për të kishtë ndodhë në një vend tjetër të Evropës, që të plasin, do të thënë, me tritol, të nodhin, të grabitje, si shka nodha jo e në rinë. Ule në avionat, do qeshi i prezikar në teorisë. Dhe të rinë akoma në kushte. Ule, të duaj në Shqipërisë në mishtë në avionat, së shturë në Karni Gjirokatës, së shturë në Lumin e Vlorës, së shturë në Gjadër, së shturë në Kortë, së shturë në Kretë, në Divjatë. Dhe askush nuk ka majtë përgjësi. Pra, e kemi drogën, kemi krimin, kemi korupcionin, kemi papunësin, kemi emigracionin. 80.000 shqiptarë që ikin emigracion. Dhe askush nuk ka përgjësi. Gjithë shka normale. Pra, për balë këtyne fenomeneve, po të ishim një shoqëri e pjekur, e emancipuar, dhe thot në aspektet politike e kam fjallin, dhe e përgjeqme, mbi rolin e shoqërisë dhe mbi përgjegjësinë e saj dhe detyrimin që ajo mund të vendose qeverisë, sepse në fund të ditës është qytetari që vendosë, nuk është pushtetari, pa varësisht se këta janë aqë të marrë sa të mendojnë se janë akoma në kohën e sistemit komunist ku ekzekutiv, janë komitet ekzekutiv dhe vendosë për gjithë shka, pra po të ishim një shoqëri tjetër, do të kishin dhëmë, do të kishin ikë 15 herë që nga 2013. Në kushtet aktuale, ku ne nuk jemi një shoqëri e tillë, opozita kam marrë mbi supet e veta përgjegjësit, dhe këto janë realisht përgjegjësi. Opozita i ka marrë mbi supet e veta këto përgjegjësi, partitë tona, në bashkëpunim edhe me Partinë Demokratike, pra legaliteti, balli dhe partitë tjera, në bashkëpunim me Partinë Demokratike, kemi marrë përgjegjësit tona,
E dim se nuk është e lehtë. Kompromisi dhe koluzioni janë shumë më të lehta. Por të mbrojsh kauza transishme, kur dhe të kërkosh nga qytetarë që ti përqafojnë këto kauza, sepse shoqëria jonë është e ka këtë dërgjësi, por shoqëria jonë ka prit gjithni çfarë do të bëjnë të ata të cilët mund të marrin iniciativën. Nuk është një shoqëri ku ekzistojnë sindikata, do thotë që mbrojnë kauzat e shkollëtorëve. Absolutisht. Edhe ato OJQ që djoja merren me kauza, edhe ato janë financuara në tavolinë, do thotë nuk e mbrojnë kauzën deri në fund. Nuk e mbrojnë me bindje, siç e tham çfarë, do thotë për kauzën kombëtare, për kauzën politike e tjera e tjera. Mundon që ne Partia e Legalitetit dhe Balli kemi mbrojt nga shkaqe që gjendja është dolur nga ajo kauzë. Jemi në këto kushte ku shoqëria jonë nuk ka është e tillë që të marrë vetë mbi supet e veta, fatet e veta dhe pret çfarë do të bëjnë ndërtojza udhëheqës. Pra në këto kushte opozita e ka marrë këtë rol, i ka marrë përgjegjësitë e veta dhe i bën apel popullit shqiptar. Për rreziqet jo vetëm për opozitën, nuk ka çështje opozite këtu. Unë kam deklaruar kur mos është në pushtet, vjen fjala, në rast se duhet kaluar nëpërmjet një rrugë të drogës, kanabizimit, të krimit për të marrë pushtetin. Këto e marrin dhe e mbajnë në këto kushte. Dhe normalisht të duhet kishin ikur prej kohësh. Pra kauza e opozitës ka shumë e drejtë. Dhe sot jemi në këtë krizë, jemi në një krizë ku institucionet nuk funksionojnë, nëse funksionojnë me patrëritë dhe duhet të organizojnë zgjedhje, domethënë marrëveshje në kohën e monizmit. Vetëm me një parti. Për ta ti ku e la zoti Gjana, për ta vazhduar pak edhe me tutin ndodhen se kështu edhe mundsojmë edhe plotësojmë pak a shumë të gjitha ato veprime jo të dhura që ka bërë kjo qeverisje. Por mos harroni që aktiviteti i kësaj qeverisje është me një frym përçarës. I mban shqiptarët të ndarë. Që ne kemi rastin e Lazaratit. E filloi kjo qeverisje, ose ky kryeministër, me tonet larta, duke mobilizuar forcat policisë shtetit. Atje patëm edhe një rast që vra një oficer policie pas aksionit të. Po çfarë bëj? Gjithë këto energji, gjithë këto para, gjithë këto. Mire filloj me Lazaratin, e goditi Lazaratin për shkak të kultivimit, apo tjera dhe si që paraqiten dhe mediat. Zotri, po kemi dy sjellje të kundërta të këtij kryeministri, në të cilën godet Lazaratin, sepse këta janë me bindje të djallta, dhe pastaj mbjell me drogë gjithë Shqipërinë. Atëre, kemi një raport jo të drejtë, kemi një sjellje që i fut dhe i mban shqiptarët të përçarë, sepse ky është fakt shumë i rëndësishëm. Ti godet Lazaratin mbjell me kultivimin e drogës, por ama fakti tjetër tregon që gjithë Shqipëria u mbodh me Lazarat, me drogë. Atëre, a e shikoni se çfarë? Shqiptarët a e shikojnë këtë? Kjo është goditje se ky është armik? Edhe do lejosh kriminalët e tjerë për të kultivuar drogët, edhe shqiptarët pastaj duke e konsumuar atë, ti kthejnë armët një tjetër. Kjo është shumë e rëndësishme. Pjesa tjetër pastaj po ta shohim në kuptimin e kriminalitetit. Shikoni, keni parë policinë e shtetit është kthyer në gjop vënje. Pra policia duke vajtur makinën e lehtë 2 minuta, 3 minuta, gjop vjen struktura e rendit, gjop vjen policia qarkullimit, gjop vjen policia bashkiake, policia bashkiake. Ka pasur gjop apo? Shumë, unë jam shumë dakord që jam shumë dakord që të zbatohet ligji. Jam me ligjin. Po shif çka ka këtu. Duke lënë pas parkuar makinën e lë 2000 rënje kanabis në. Jo, po kjo shoqëri e votoi. Kjo shoqëri e votoi. Kjo shoqëri e votoi. Po, dakord. Jo, prit, ka diçka më të rëndësishme këtu. Gjobat që mblidhen në arkat e këtyre janë diçka personale, nuk më mos mendon se këto gjoba shkojnë në arkat e këtyre dhe i përdorin këta për interesa e përdor Erion Velia në këtë rast në bashki, apo e përdor Sajmi Tahiri kur ishte ministri i brendshëm, e përdor për interesat e tij për të gënjur shqiptarët. Por ajo që është thelbësore, policia e shtetit del nga objektiviteti i saj, në cilin ka detyrimin ligjor i dashur.
Zotri, ti kur ke gjë e parë, çfarë do të bëj policia e shtetit? Sigurimi i rendit dhe qetësisë. Ti shkon merresh me gjoba. Po sa herë u vodhën automjetet duke shkuar për në Rinas, po ti duke lënë primar objektivin që ti ke, duke siguruar rendin e qetësisë, duke mbajtur në kontroll kriminalitetin apo kontingjentin e policisë, atëherë sigurisht do ndodhin grabitje, do ndodhin vrasje, sepse kriminaliteti apo kontingjenti i tij në këtë rast do fush veprimin. Edhe sigurisht që këta merren vetëm me ajo që mua më duhet them duke e parë funksionimin e institucioneve të shtetit, këto janë të paralizuara tërësisht. Sepse këtu punohet me komandë, këtu punohet me urdhër. Me urdhër. Si shpjegohet që neve, kur bëndë e se të mutare në shtetë, na jemi dërë në bëmë përshkri më shumë, se sa, kur në pa ditë në vlorë, vritët njëri, dhe nuk na bëmë përshkri më fare. Shikon gjakun në rrugë, shikon gjakun në makinë, shikon ata plumët të shpojnë në makinë e kuqe, shikon në makinë që vjetë për herë të tretë të këtonë, që para 6 muaj që ka vërë në vladë në tje, dhe nuk reagojnë. E shikon, Beno, këtu shkapur sistemi. E shkapur sistemi se votus të janë ata që ne kemi cënë kush voton. Edhe në përmjet kërë kush drejton. Këtu drejton një band e cila nuk kanë ndërgje i shmëri të plot për punuar vjallë, për të punuar dhe orientuar këtë shoqëri me një kulturë krejtësisht tjetër. Tjene sigur që ky është një moment historik për shqiptarët, është një moment që shqiptarët duhet me pa tjetër të bëjnë pjesë e mbështetjeve të programeve, të alternativave. Shqiptarët duhet me pa tjetër. Shqo, këta janë, a e kini parë ju shpeshe se si dalin e flasin në podiume arron që paguhet me taksat e shqiptare? Po këta si e vajnë gjithmonë me të bërtitur, me të sharë shqiptarët, me të kudim vetëm ne jemi e s'ka të tje kjo është. Vijen me kostume atletet barra dhe që dhe dalë në ore. Konventat të tyre unë kam frikë. Asë Amerika ka frikë të bëjë. Kjo është një sjellje që shqiptarët duhet me thënë të drejtën të... Po që si ishte përgjitja për ata sa milionë për Israel, se që përgjitja ka përgjitja sa rusit. Po që e kemi në një tonë dërë? A di që ka komisar policie, ka komisar policie në dhurë, që dasur me e kete policia, që policia në këto, që vetër me mërkina dhe ti të policis, ka trafikantën në skaf, i thotë, o do vëtë së burë, o do nga lesë skafin këtu. E lesë skafin e i, hipër trafikantën policia dhe e thonë, mire bukur dhe ati e bërëzon në këtu. E të këtonë ku kemi hapit. Ma tha di e kjo djali Saljani për dësë, por është shumë e lindësë. Jo, pse duhet ta themi edhe ne, troçi është si ç'ka ndodhur pra. Ne kemi lidhje me njerëz, ne kemi lidhje me njerëz me shqiptar. Ka funksionuar timonier, drejtori policisë, komisari policisë. Po kështu është, edhe kaq përqind ti do të japësh inspektorit. Kaq përqind ti do të japësh. Komisariati. Edhe sigurisht që do kemi këtë gjendje. Ah, zoti jamë mund të si e pasi kontakt. Sepse a di çka bëra jore, që sa metodologje të mrekullueshme kanë ata. Krijojnë libra, krijojnë këto libra, krijojnë skena, sikur politika shqiptare zihen, sikur këtu zhiten hallet e popullit. Krijojnë çuditëra dhe nga ana tjetër ata më thon ai nuk merret me asnjë hall të vërtet këtyre njerëzve. Absolutisht. Kjo masa e vërtet atë më tepër kur bashkohet kjo realitet me ata të hidhur për cilën diskutuan të kanabizimit, të trafiqeve, të miliardave euro që qarkullojnë në Shqipëri nga produkti i shqitjes së drogave, nga lidhjet e kriminelve dhe të krimit me pushtetin, dhe nga ajo që ju e përmend, ajo dora që komandon gjithçka, pra që është pushteti vetë, ajo dora. Kur e vënë në paralel këtë situatë, me ata që diskutuam me çështjen e policisë, të presionit që bëhet mbi qytetarin e thjeshtë, qoftë nëpërmjet policisë, qoftë nëpërmjet para pak muajsh pagesave me dhunë të dritave dhe tjera. Unë mendoj se në aspektin krejtësisht social, po ta analizoni, ky pushtet
Për te fakti që do të është pasuru në përmjet drogës dhe kanabizimit vendit, ka mbajt lidhje dhe ka ushqy rjetet kriminale pikrisht në mbështetje për të pregatit mbështetjen e fuqizimit dhe të sigurimit të pushtetit tyre, në paralelisht me këta, është përpjek që të mbaje në trysnin qytetarin shqiptar. Nga eksperienca e diktaturës komuniste, mbajtja në trysnin siguron pushtetin natyrisht. Sepse nuk ngren kok askush, dhe unë kam frikë që dyshoj që një pjesë e qytetarve akoma nuk e kanë kuptuar se nuk duhet të kenë frikë nga kriminelët, nga pushtetarët e korruptuar, nga pushtetarët që kanë lidhje me krimin, sepse shifën, ato e hanë janë i tjetrin. Kriminelli dhe hajdutët hanë janë i tjetrin. Dhe këto brenda llojit të tjerë, brenda procesit. E ke vërë sa mjesë se me që e tha ky ato që është mjesë për të futur ato për të përçarë për të ashtu. Shqo që a i ka bërë medjes, mora, a i bëhet partner me klamin për të avërë në pozitë vështirë topin që t'jetë i përullur, i përgjunju, i përkshu. Pra, janë metoda. Janë metoda, ose një tjetër që më ka bërë për shtypje, nuk e një se që ashtu. Ka marrë një deputetet të Durrësit, një Esmeranda Shqau, e cila veshë në shtabit gjatë, pra nërë që ka mbaruar me dresen, është me drese, kur fletë televizor, fletë me shumë nga qieli, nga zoti, dhe donë kjo, lartëron dhe i thur hyne Edi Ramës dhe Partisë Socialiste, i parti që ka hequr fermë me ligjore, 25 vjetër. Shko që është bëjnë, është nuk lukatë. Janë manipulime, pra jo që e thatë ju që parë, thëtë paralelisht me këtë situatë të trysnisë, të kamrabizim drogës, të krimit e tjera, është dhe kjo, propaganda. Propaganda e paparë që këto përdorin dhe për që përgjish për që stuj. Unë besoj se qytetarë shqiptarë janë të zgjuar. Besoj realisht e kam... Ti gjithmonë e kete këtia votimit... O, absolutisht. Unë besoj se qytetarë shqiptarë janë të zgjuar. Pavarësisht presionit, pavarësisht trysnis, pavarësisht mashtrimi që mund të tentojnë të i bëjnë, unë besoj se qytetarë në shumizë e dërmonë, nuk flasë për ata i njerantë që vazhdojnë të rinë, dhe mëno si që e përmendë që para, aj që të thot, aj nuk ndryshon menjen, thot, unë pa bukrive të rinë. Rasi i barazit e të kërë, rasi idealisë. Nuk flasë për ato idiotë, për ato idiotë. Jem, am pjesë e qmendur, dhe thot, nuk merë me to. Pjesë atje dhe shumica dërmuse elektoratit, janë të zgjuar. Dhe në momentin e hedhjes votës, ata e din shumir se ku du t'a edhe, ku duhet t'a hedhin votën. Pra ndaj kauze e opozitës është ka që dreqe për të liru nga prangat, për të liru nga prangat sistemin e, dhe procesin e votimit. Se prangat e manipulimit, prangat e pushtetit. Dhe pse do t'jeti sigur që shumitën e ka opozitë? Këtë popullë e fiton për sigurit i kisës, këta janë si tifozit e Liverpoolit, që po i pive para ndeshjes, me që po ndeshje dhe pjesën fund sa do ndeshja, janë sa bilë këta një, dhe pjesën fund sa do ndeshja e Liverpoolit. Pra, kaqë koncepte ka aji dhe kaqë kështë? Në fakt në kemi thënë disa herë që sjellja e këti kriminalisht nuk është e denjë për të drejtuar Shqipërinë dhe Shqiptarët, në thënë drejtë. Ju po ta shikoni në raport... Ne kemi një orë e gjithëm të në mundëm pa gjera të kalbura. Shiro, ne kemi diskutuar dhe i tani në raport me institucionet e shtetit. Mos harroni se në marrëdhënie diplomatike i ka dështuar totalisht një sjellje pa denjë në raport me trevat shqiptare në rastin konkret me partit ishte një lëvizje e tij duke më dhënë ai ka dashuri personale edhe takimet po do të jap një përgjigje se bën një pyetje shumë transhishme çajma në kam çajma studioni fjet e vjetra lidhjet e vjetra studioni ato të popullit shqiptar duhet të dihet të ndërgjësot, të studioje, lidhjet e vjetra, dhe do të shikoni, dhe do të shikoni, do të shikoni, do të shikoni se në të lidhjet e vjetra që e më në fakt, bisedat tona, me Zotin Gjana, po dhe në takime në partinë demokratike, por edhe me kryetarët e tje, që ne kemi dashur që niveli i bisedimeve, i alternativave, i bashkë bisedimit ton, të jetë në standardin më të lartë, që ne mos të shkojmë me takime edhe me
kryeministrin e arsim të Shqipërisë Zotin Basha duke marrë një shaka, duke përdorur qefin ndaj tij apo tjera, por ne kemi kontroll pas servilizimit, pas servilizimit, duke i thënë realisht atë që kanë nevojë sot Shqipëria dhe shqiptarët. Por ne tham, a kishim tek kryeministri i Shqipërisë. Keni parasysh rastin e thirrjeve të kryetarëve të partive në trevat shqiptare në Maqedoni, i thret në kryeministri dhe i shtrëngon dorë tipike komuniste, por mos harroni që ai ka prisur një imazh. Por internacionalist këta. Kur e ka studiuar? Kur e ka mësuar kaq mirë Dirama? Është ajo që tha zoti Gjana. Lidhjet e vazhdimësisë. Se edhe ne mund të bëjmë, e dini ju që ne gjatë kësaj kohë kemi pasur telefonatat shumë të antarë kërësie, kryetar degësh, ku vajtët u futët në qadër, kemi bërësjarimin, kemi bërësjarimin, kemi bërësjarimin, kemi bërësjarimin, ajo është pak, po të shofës në takimet që ne kryejme në ftojnë në takimet, se ata nuk është se të ftojnë në kështu ka që letë, të ftojnë një mënyrë për ta marrë mendimin, për si do veproj legaliteti, si do veproj balje, tjene. Pra po ta shohësh dhe gjitha këto element që ne kemi diskutuar pak a shumë deri tani në këtë studio, përbëjnë atë që ndrushmërinë tonë, pra të mbështetjen tonë ndaj Zotit Basha dhe Partisë Demokratike, në cilin ka kapur një kaos shumë të fortë, pra. Këto janë tërësisht të drejta, dhe duke qenë tërësisht të drejta, sigurisht ne kemi dhënë mbështetjen. Po ju i thoni si do të bëhet, i thatë Zotit Gjana. Sigurisht ne kemi shumë shpresë, presim nga qytetarë shqiptarë, kudo që me ata kontaktojmë, kudo që ulemi, mos harroni që në qofë se ky kryeministër nuk nxë me gjitha proceset demokratike që ne i kemi paraqitur dhe i kemi mbështetur hap mbas hapi, mos harroni se të gjitha partit opozitare kanë marrë një qëndrim që në datën 7 do të jemi në Kavaj. Atëre, nuk është... Për të intervjis, është data 7 finalja, zoti... Kjo nuk është finale, se mund të prej këti kryeministri mund të kemi edhe çuditërat e tjera, që ose ai nuk jep dorëheqjen ashtu siç e ka artikuluar zoti Basha me vendimin e gjitha partive opozitare. Unë them që situata e Shqipërisë nuk është e mirë, ai e provokon Shqipërinë dhe shqiptarët për t'i nxehur, për t'i futur në situata jo të mira. Unë po them që 7 maj do të jetë një demonstratë me masa shumë korrekte, me masa në cilën në 80 qendra votimi që ka aktualisht Kavaja, mos harroni që ne i kemi marrë të gjitha masat, që në çdo qendër votimi do të ketë një përveri shumë 7 maj do të jetë një stacion nga përpjekjet. Si e parashikoni? Unë gjykoj se zgjedhjet mund të shkryen, pavarësisht të çfarë deklarojnë disa ekspertë, zgjedhjet mund të shkryen me një marrëveshje politike, me një konsensus politik të gjerë mund të shkryen. Nuk mund të pranojmë që Shqipëria dhe zhvillimi i vendit tonë, proceset të integrimit evropian, por para proceseve të integrimit evropian, mirëqenia qytetarëve tonë të ngelet në duart edhe peng e një kryeministri i cili nuk ka asnjë objektiv tjetër përveç se interesat e pushtetit të vetë të ngushtë. Personal. Dhe nuk mund të pranojmë ka. Prandaj, unë do të isha për të çliru popullin shqiptar nga këto pranga, për shliru nga këto interesat ngushta të një kryeministri i cili tashmo ka humbë çdo lloj kredibiliteti dhe legitimiteti për të qenë kryeministri i vendit. Unë besoj se mund të shtyhen jo për 8 më qëshor, por le shtyhen edhe një vit. Po vetëm të çliromi nga kjo situatë, të çliromi nga ky kryeministri. Unë besoj se po. Ka shpresë. Sigurisht që ka shpresë. Edhe shpresa vjen përmjet një kërkesë të partive opozitare, si një bashkuar media, gazetar, opinionistë ndryshëm, intelektual, mjek, profesor, një student. Po ta shofësh pak nga pak a filluar një ndërgjegjësim, me të drejtën.
Megjithatë, përballë mos harroni që kemi një kryeministër që ka treguar në fakt se nuk kriçi. Po, mirë punë tuaj, kryeministri ka vënë. Jo, jo, të tieni sigurt që ne do ta bëjmë. Madje po ju them se tash edhe në takimin e datës 9 apo 10 ku ishim protest, ku shkonim tek Partia Demokratike në takim me zotin Basha, po mendoja sinqerisht, sikur të na thotë ky tani ne që do regjistrohemi, do marrim pjesë në gjithë, po jo. Po them krejtësisht një qëndrim i plot, i qartë, i orientuar mirë i zotit Basha për të vazhduar përpara, po them po shoh pret para që ka një qëndrim zyrtar të matur të pjekur Partisë Demokratike, sigurisht edhe me mbështetjen tonë, dhe për këtë ne jemi të vendosur. Jeni sigurt që jemi të vendosur. Por ajo që ne, unë personalisht mendoj që... Ka fituar edhe ato rrymë ato cilat duam që të... E kishim tek shqiptarët, unë mendoj që shqiptarët din të orientohen, unë shqiptarët janë racë zgjuar, mendoj që për shkak edhe të historiku që kanë kaluar në kaq vite politik, që janë ngritur mendjen e shqiptarëve, ata e kanë prekur nga afër politikën, si ai biznesmeni, si ai mjeku, si ai etj. Pra mendoj që shqiptarët me këto procese që janë shumë dobishme, janë shumë të dobishme me të drejtën, do t'i japim fundin këtij kryeministri. Ne themi t'iki me procese demokratike, se pastaj. Ne kemi shumë domethënse. Da, shumë domethënse. Unë falenderoj të kësaj. Jo, më ka ngelur në fakt, po një merak sepse të kam thënë në çadër, po s'të kam parë në çadër. Çadrim është këtu. Jo, e dim tek e kemi. Për deri sa unë edhe atë të forumë të nërë, të edhe falas këtë. Edhe unë ju falenderoj për ftesën që nga bëjnë një herë pas herë. Unë e kam me shumë këna që, dhe unë djemë shumë një mejë. Po në shkollë unë bëj bizet televizive. Unë me juve më shumë ku vëndoj pasër dhe me shpirt barësi, sepse e shikoj që në për këtë arsye sa e që do të na thrisni në çadrin tuaj ne do përgjigjemi pozitivisht. Faleminderit. Po kjo do të thotë do jo smaron jo, si nuk e di. Unë në fakt do të falenderoj sinqerisht sepse na krijoi mundësinë që të kishe edhe të kisha kur ato simbolet më qendruar këtu do të isha. I kemi sjell, po ne duam që t'i japim ty po dhe ti ti mbash, të kontribosh, sepse po s'kontribove pastaj. Do të kemi simbolet i kam pjesën e bukur. Po jo, po mbaj, lexoj, po dhe duhet veprosh, sepse në momentin e aktuar ti duhet vetë votosh apo jo. Se kështu na thua mira dheu, flamuri, legaliteti i balli, por ama duhet që ta japësh kontributin me votë, edhe të pres në protest. Ne jemi Malçovic, Malçova apo ta shikosh, duam ne, jo nga se vëlla Malçova, po edhe më para ka qenë një njerëz që unë besoj në shenjtërinë e sekretit të votës, kështu që unë do t'ju lëm të lirë të zgjidhni, por e di se edhe kam besim te ju që do të hedhni votën gjithë si djathtas, por pastaj ndërmjet ballit dhe legalitetit që lëm. Merë zgjidh, dakord. Okej, do ta vendosim, do ta mendoj mirë votën, do ta pëlqej mirë si thonë. Po unë për këtë kësaj që ju më thashë më bukur, gjithmonë arrij dhe mendoj një seri që ka thënë Zoti që një në shtatë shqiptar për gjysë ore për 20.000 lekë se kur dajë dhe votë. Dhe kjo është një katastrofë. Jashtë të gjitha këtyre të temi neve, është një katastrofë që do të reparojmë në ratë par juve, në si media, si gazetarë, si gjithë. Absolutisht. Faleminderit. Në rrëtë e rësipus, ishim studio me kryetarin e bandit komentarë, Zotin Adriati Kalimali, ishim me kryetarin e partijës legalizirës, Zotin Suleman Gjana, i falenderoj për mëmonin dhe rëve që këmë të Thank you.